Së pari ju falenderoj shumë që keni ardhur sot na bashkëngjiteni në një ceremoni të jashtëzakonshme, e cila tregon që shërbimi korrektues i Kosovës jo vetëm profesionalizohet çdo ditë e më tepër, por edhe shtohet në numër me profesionistë të mirë, me profesionistë të rinj, gra dhe burra të rinj të përgatitur mirë. Fakti që në tre vitet e fundit shërbimit korrektues të Kosovës i janë shtuar 400 zyrtarë të rinj korrektues, jep shpresë që jo vetëm menaxhimi i situatës brenda qendrave korrektuese, por sidomos detyra e shërbimit korrektues për resocializim dhe rehabilitim të atyre të burgosurve të cilët e kryejnë dënimin, merret shumë seriozisht nga Republika e Kosovës dhe për këtë kemi marrë lëvdata, kemi marrë vlerësime të jashtëzakonshme jo vetëm nga Këshilli i Evropës, por edhe nga shumë mekanizma të ndryshëm ndërkombëtar. Është shumë e rëndësishme që shërbimi korrektues i Kosovës, pa korrupsion, pa dallavere të kryejë detyrën e tij dhe për këtë nga Ministria e Drejtësisë, Shërbimi Korrektues i Kosovës, kujdesemi për ditë. Nuk them që jemi super të kënaqur me rezultatin, kemi dhe shumë e shumë punë të tjera për të bërë, mirëpo rezultatet janë të mira, jemi optimist edhe çdo ditë e më tepër shërbimi ynë korrektues po përmirësohet. Sa i përket zhvillimeve aktuale politike, për cilat pyeti zonja, ne e kemi bërë të qartë që përpiqemi të bëjmë një marrëveshje, sepse e kaluara na ka treguar që kur po i bëjmë hapat paraprakisht, atëherë opozita po na thotë që ju tash i keni kry, çka po doni me neve. Këtë herë kemi vendosur që ta dëgjojmë shqetësimin e opozitës, edhe të merremi vesh për të gjitha që në fillim, me qëllim që të mos kemi ngecje, me qëllim që të mos kemi bllokada të mëtejshme. Sinqerisht, askush në vendin tonë nuk është dhe nuk do duhet të ishte interesuar që të shkojmë në zgjedhje të reja, sepse përsëritja e vazhdueshme e zgjedhjeve sinqerisht po e humbet kuptimin e vet. Qytetarët e Republikës Kosovës në mënyrë të përsëritur e kanë shprehur vullnetin e tyre, e kanë kryer detyrën e tyre dhe prandaj është e domosdoshme që të merremi vesh mes veti edhe të gjejmë një zgjidhje për një president konsensual edhe me presidentin konsensual të ecim përpara. Jam shumë optimiste që zgjidhjen do ta gjejmë, e kuptoj unë që ka zhurmë, e kuptoj unë që ka edhe të tillë që nuk e duan zgjidhjen, po që nuk e dinë se çka duan, mirëpo jam shumë e bindur që do të kemi një sukses edhe një zhvillim të mirë i cili do të na mundësojë të punojmë më tej edhe të çojmë edhe më tej reformat për të cilat jemi zotuar. Zonja Gërvalla, përmende zhurmat atë ditë ishe shënjestër e dy partive opozitare. Qysh po i sheh ti qat aksion simbolik të tyre? Shikoni, politika bëhet me mjete të ndryshme, është e rëndësishme që të mos e humbasim arsyen në asnjë prej aksioneve tona, por mbi të gjitha për zgjedhjen e mjeteve me cilat bëjmë politikë, duhet ta dimë se për çka po i zgjedhim ato mjete. Mendoj që në bazë të secilit veprim jashtë parlamentit, duhet të jemi të sigurt se cilës kauzë po i shërbejmë. Veprimet e tilla pa kauzë tregojnë një çoroditje të jashtëzakonshme. Prandaj unë u mundova edhe atë ditë në brenda sallës kuvendit në një situatë jashtëzakonisht të zhurmshme, u mundova të kontribuoj që t'ju them zgjidhja gjindet në tavolinë, ejani ulemi, bisedojmë, mirëpo nuk e pata përshtypjen që dikush ishte në kërkim zgjidhjes. Donin të bënin zhurmë, është okej, opozita është opozitë, uh, unë nuk e gjykoj askënd, uh, për fat mirë ishte edhe nxehtë, pra freskimi me ujë nuk është që ishte ndonjë dëm shumë i madh, mirëpo shumë e rëndësishme është që të gjithë kemi familje, të gjithë kemi rreth shoqëror, rreth familjar dhe jam e bindur që ashtu si neve rrethi ynë shoqëror na thotë aman gjeni një zgjidhje sepse nuk janë zgjidhje zgjedhjet e përsëritura, ashtu edhe opozitës ia përçojnë të njëjtin mesazh, prandaj ka ardhur koha që të gjithë bashkë tregojmë seriozitet. Unë po shpresoj që Lidhja Demokratike e Kosovës do të kontribon në zgjedhjen e një presidenti konsensual, i cili ka qenë edhe kërkesa jonë e përbashkët që në bisedimet që i kemi bërë në fillim të këtij viti, mirëpo nuk kemi pasur sukses. Tani e kemi shansin. të tregojmë seriozitet dhe të kemi sukses. Pra ishte e pritshme për juve refuzimi i LDK-s për marrëveshjen me Vetëvendosjen për qeveri edhe për kuvend. Nuk thash unë që ishte i pritshëm për mua refuzimi, unë e kam marrë informacionin dje, ashtu siç e keni marrë të gjithë ju, e kam lexuar me kujdes, e kam lexuar madje dhe dëgjuar reagimin disa herë, sepse doja t'i kuptoja edhe fjalët mes rreshtave, edhe po dua të besoj, sepse jam njeri optimist për nga natyra, po dua të besoj që kemi një bazë të mirë, nuk kemi arsye të bllokojmë zhvillimin e shtetit tonë, përkundrazi kemi shumë arsye për të ecur përpara dhe demokracia këtë ka. 4 vjet dikush është në pushtet, dikush është në opozitë, gjatë kohës që je në opozitë punon shumë me qëllim që 4 vjeçarin e ardhshëm të kesh mundësi të vish në pushtet, mirë po puna duhet të jetë serioze, puna duhet të jetë e bazuar në tema, në propozime, në zgjidhje reale, me qëllim që qytetari i cili herën e kaluar s'ta ka dhënë votën, këtë herë të ketë besim dhe të ta jap. Edhe një herë jam optimiste, unë nuk e di se unë nuk mund ta parashikoj të ardhmen, mirë po jam optimiste që duke i dëgjuar qytetarët të cilët flasin vazhdimisht me ne, e kemi kuptuar të gjithë dhe aq më tepër partitë opozitare që na duhet një zgjidhje. Faleminderit shumë të gjithëve për praninë tuaj.